Edi, Edi dhe Bashkimi. A të bojna një ashtë, një ashtë? Po. Tri raunde i keni. 2, 1. Loja starton. Fillon raundi i dytë, Bashkimi është pranë topit. Bravo, Bashkim! Bravo, Bashkim! Pak ma shumë, o Bashkim! Bravo! 50 sekonda dhe më tej nuk ka arritur, ja ku është goli i parë për Bashkimin. Edhe i dyti. Se kalon 40 sekonda. Deri në fund, dy gola. Gjuan edhe njëherë Bashkimi, 30 sekondat e fundit. Dy gola deri tani. 20 sekonda deri në fund goli i tretë. Ja ku është i katërti, 15 sekondat e fundit. 5 gola për Bashkimin. Kemi hyrë në 10 sekondat e fundit, Bashkimi vazhdon me gjuajtjen, 5 gola i ka deri tani. Dhe ka përfunduar gjithçka. 5 gola për Bashkimin. Adrian, për ty e jam lashë, no. Gati jemi pra për ekipin o Samir. Nuk mungon përkrahja e publikut për Edin. Një. Loja starton. Jo. Fillon edhe minuta e Edit. Një gol e ka shënuar. Mos shpejto, mos shpejto, mos shpejto. Mos shpejto. Shohim a do të arrijë të shënojë më shumë se Bashkimi, i cili ka 5. Ja ku është goli i dytë. Mos shpejto. Edhe i treti, 40 sekonda deri në fund. Mos shpejto, Edi, kadal. Mos. 3 gola deri tani për Edin. 4. 4 gola, 30 sekonda deri në fund. Qa, qa. Vazhdon Edi, goli 5 barazohet me Bashkimin. Mos shpejto, mos shpejto. 6 gola për Edin. Mo. Veç e ka fituar raundin 20 sekonda deri në fund. Mos. 15 sekondat e fundit. Qa, qa. Qa, qa, qa. E ja ku janë 10 sekondat e fundit, Edi po vazhdon. Mos. 4, 3, 2, Bravo! Fitore bindëse e Edit. 12 shënime Edi, bravo! Bravo Edi! Ja ke marrë komën mirë.